Ministrisë së Bashkur i takojmë me hapësirën e fleshit informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Vetëm dy ditë nga festimet për ditën e verës, edhe në qarkun e Korçës ka pasur rreshit borë gjatë natës. Dëbor ka rënë edhe në zonat e krujës, ku temperaturat kanë shkuar në vlerat minus 2 gradë Celsius. Leonardo DiCaprio, përveç se një nga aktorët më të suksesshëm në botë, është shndruar edhe në një avokat të natyrës. Me shpallin e vjosës Park Kombëtar, DiCaprio shkruan se lumi do të rjedh i lirë për gjithmonë. Lefter Alla, kryetari i bashkisë së Bulqizës, është vënë në prangat e policisë me urdhër të spakut për shkak të abuzimit me i tender për ujësjellësin. Së bashku me të është arrestuar edhe nën kryetari i bashkisë e 10 persona të tjerë. Sali Berisha ka zyrtarizuar disa orë përpara skadimit afatit. Koalicionin me të cilin kandidatët e dalë nga primaret do të garojë në zgjedhjet lokale të 14 majit i përbërë nga Partia e Lirisë, Partia Demokristiane dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Një ditë pasi vendosi gjithmonë të regjistroi Partinë Demokratike të Ali Bejait për 14 maj, në krye komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi zbuloi në raport TV se nëse në çdo moment pra Basha e dorëzon deklaratën solemne, partia mund të futet në zgjedhjet vendore. Për herë të parë ka folur në raport TV në emisionin Pajgjurë Mariana Gurakuqi, gruaja e parë që plagosi Dan Hutra gjatë masakrës së regjistruar në datë 1 mars. Mariana thot se nuk e një farë Dan Hutrën dhe se nuk ka asnjë lidhje me të. Më shumë se 400 tifoz gjerman kanë shkaktuar terror në rrugët e Napolit të Italisë mbrëmjen e dieshme. Makinat të djegura përplasje me policinë dhe thyrje të xhamave kanë prodhuar këto episode si akmarrje për të çfarë ndodhi 2 javë më parë në Frankfurt të Gjermanisë.